Drejt për drejt, jemi në hapësirën të ftuarit të ditës tani, me mua në studio është zonja Flutur Açka, deputete e Partisë Demokratike, nën kryetare e Partisë Demokratike Zyrtare. Përshëndetje, kënaqësi të kem në studio. Prap, bashk. Prap, bashk. Shumë kënaqësi. Më pëlqen të dëgjoj analizën që ju bëni gjithmonë. Dje u votuan në parlament dy komisionet hetimore parlamentare, cilat u kërkuan me këmbgulje dhe u dakordsuan fakt mes rithemelimit dhe majorancën. U la e hapur mundësia përpara se ato të votoheshin. U la e hapur mundësia që edhe ju, Partia Demokratike Zyrtare, të mund të ishte e përfaqësuar nga antarët e vetë në këto dy komisione hetimore. Por, diçka e tillë nuk ndodhi sepse ju nuk propozuat asnjë emër. Përse nuk dëshironit të ishit pjesë e këtyre komisioneve, kur ju vetë keni dashur që të ngrihen komisionet hetimore parlamentare, ndonëse forma e kërkuar aso kohë nga rithemelimi ishte e kundërshtuar nga ju? Në komisionet hetimore nuk di që ka patur ndonjë ftesë, se një pjesë të tyre kanë qenë dhe firma tona. Ku flasim për 8 komisionet, pa, paraprakisht që janë kërkuar. Firmosur, që janë kërkuar, që janë firmosur nga grupi parlamentar, po flas këtu e muaj të shkuar, kam qenë, personalisht kam qenë ndoshta në disa prej tyre, kam qenë edhe firmtare, por nuk kam dëgjuar që ka pas ftesë për të marrë pjesë, flas nga ky grupi, po e quaj i vogël i tyre, si shton ata. Zoti Barti në deklarimin publik e la të hapur mundësinë. Karrikja, është quajtur karrikja, ka qenë ftesa për vendin tek i famshmi komision, jo komision, se asë nën komision, për të i famshmi, po them, diskutim, qëfar është qujtu të rez, bashkëpunim, nuk e di se qëfar është qujtur, akoma nuk është vendosur emri, për një karike bosh që na pret ne, po themi ne gjën haqarët, që më në fund kemi mbetur pa dhe dhe jemi në kërkim të ndonjë adheu demokratik. Kështu që nuk është fjala për komisionet hetimore, komisionet hetimore kanë ardhur të plotësuara në parlament, paktën nga ajo që unë kam lexuar. Po, po derisa të vinte në parlament e kam fjalën. Ju nuk patët një ftesë zyrtare. Unë nuk di që nuk ka patur asnjë ftesë zyrtare. Po ju do kishit dashur të ishit pjesë e këtyre komisioneve. E mira e hishme do të ishte që të ishte përcaktuar, edhe aty të ishin përcaktuar të gjithë deputetët ose të ishte në mundësi diskutimi. Por megjithatë kjo nuk e ndryshon thelbin e komisioneve hetimore, thelbin e mirë të çdo komisioni hetimor si një armë shumë e rëndësishme në duart të opozitës. Shqetësimi, ose po them, vërejtja ime ishte sepse nuk u kërkuan të gjitha komisionet hetimore, dhe nga ato pjesë që u morën, nga dy komisione, pse u morën vetëm nga 4 koncesione, u morën vetëm 2 që edhe mu mos nxjerrim ndonjë produkt shumë të në favorin tonë. Këto kanë qenë gjërat që unë mendoj nuk kanë shkuar mirë. Përsa për këtë platformën, diskutimin, këtë përbashkimin, e shikoj me dyshim për faktin sepse dje ju e dini, dje ka mbaruar afati i Komisionit Reformës Zgjedhore, që duam s'duam ne duhet jemi të ndershëm para shqiptarëve të themi ishte një platformë, ishte një komision normalisht, brenda rregullore së parlamentit dhe brenda kushtetutës, ku merrin pjesë të gjitha partitë, të paktën që përfaqësohen në parlament. Pra jo një, dy të opozitës dhe një majorancë, por të gjitha partitë, do thotë mbi 15-16 deputetë. Dhe pavarësisht se nuk erdhën, nuk u bë që kanë qenë pranishën në muajt e fundit, paktën nga dhjetori e këtej deputetët që bëjnë pjesë në foltoren, kjo nuk do thotë që nuk ka pasur rëndësinë e dur ai komision. Nuk mund të zbëresim nga niveli i këtij komisioni që është publik, transparent, që ka mundësi ku të shtrohen të gjitha debatet, gjitha çështjet që ka opozita. S'ka rëndësi në cilin skalion je ti, dhe të kalojmë tani te një furrik, pra nga një platformë kaq e madhe dhe e reputative, por edhe e mbrojtur në një farë mënyrë nga kushtetuta, të shkojmë në një nën komision, ku ne përfaqësohemi vetëm dy palë dhe harrojmë partitë e vogla, që janë po aq të rëndësishme, të cilave kemi hyrë në hak me kote të tjera zgjedhore, na duhet që të jemi më bujar me ta, që të krijojmë një prag tjetër, një mundësi tyre të përfaqësohen në parlament dhe të futemi në këtë platformë ku merre jep aq më shumë kur ti shikon në ngritjen e këtij, po themi kësaj platforme, pra them platformë, ka një vullnet të shtuar të majorancës. Unë vurare mbas, po them, nga mas lançimit të kësaj platforme, vurare disa eksponent, po flasi ish ministra socialist, të cilët dolën në nxituan, të cilët nuk japin kur llogari, nuk dali në për studio televizive të flasin për problemet që ka krijuar kjo, po them, pushteti i tyre, dhe dolën me nxitim, 3 ditët e fundit, e bombarduan, po them, studio televizive, duke justifikuar që për shkak se dështoi kjo, ku në fakt e dështuan,
se përsa koti nuk e dhen asnjë variant tëndin. Po ju të mund të përgjegjës për dështimin që psoj kë... Absolutisht, ne jemi përgjegjës. Komisioni reformës gjithore nuk e lëshuat bashkëkryetarin. Absolutisht, po nuk është, është gjëja... Kjo ishte rëkesa atyre e ka hershme. Jo, ishte një arsye e pa justifikueshme dhe qesharake. Flasë në skalionin ton opozitar. Qartë. Askush nuk ma do mendja në një nga kolegët e mi të grupit parlamentar, pavarësisht pozicionimit, të thot që Zoti Ali Bejaj është më pak demokrat se ta. Jo, ata thënë nuk është përfaqëson, nuk është përfaqëson, duke qënë se aqë më shumë që Zoti Ali Bejaj, jo, aqë më shumë që Zoti Ali Bejaj kur nuk ka në një sens të një loj domeni ose është tolerant në natyrën e ti, por të gjesh pretekst, në momentin që ti kërkon pretekst për të mos marrë pjesë, atëherë kjo është një gjë, mendoj unë, jo shumë e respektuar. Megjithatë, ka qenë mundësia për të sjellë foltorja, po quaj foltorja, ose grupi tjetër i Partisë Demokratike, ka pas mundësinë të sjellë variantin e tij, kërkesat e tij në këtë komision. Qoftë të për ta dorëzuar, refuzon të marrësh pjesë, po ti ke një qasje për këtë që do të ndodhë pas një viti, që nuk e ke një propozim, nuk ke shumë kohë, pra ke nevojë dhe të presësh datën 21. Dhe dje, ta quash të dështuar, dhe ta quash se ka mbaruar afatet, kur ti e ke në dorë, që mund të zgjatësh afatet dhe mund të mbësh pjesë, dhe mund të ndryshosh dhe mund të bësh veto, dhe gjithë shka tjetër, dhe nuk ke dëshirë, dhe do, të shkosh nga kjo platformë e rëndësishme, konstitucionale, të shkosh në një furrik, tëndin, për të vendosur ti, të dërzuar kartat, dhe kur kjo mvishet edhe me retorikën e po theme disa eksponentve socialist, po flasë zotin Gjiknuri dhe zotin dhe kryetarin në grupit parlamentar, të cilë thanë, ju e dini, po nuk dhe nuk marë, që shkjo marë edhe një, kur janë ligji, ligji prevalon, mbi shto lloj dëshirë tonë, pra ju po thoni, zonja Shka, ju thoni se ata të dy, pra, rithemelimi dhe Partia Socialiste ishin të interesuar që ky komision të dështonte. Po, jo, ata punuan për të dështuar këtë komision. Për shkak se nuk donin ndryshimin e kodit zgjedhor. Apo jo? Ata justifikuan, ata justifikuan faktin e, po thema afatit, deadline-it, i cili është një gjë, nuk është një gjë ngurtë, është një gjë që njerëz që kanë vullnet mirë mund ta ndryshojnë dhe mund ta kthejnë në favor të vetes së tyre, dhe u kapën mbas vonesës, që është një vonesë dhe justifikueshme, zoti Ali Bejaj ka shpjeguar, po duhet dhe e shpjegoj, po nuk është e nevoja për ta shpjeguar vullnetin ton si demokrat për të dhënë një produkt të mirë në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Qëllimi ka qenë që ne, po flas ne, po e fuz dhe veten, të mos ndryshojmë këtë konstelacion të parlamentit, të mos ndryshojmë qasjen, dhe ne të mbetemi për sërit sigurojmë, po them, karrikën tonë. Nuk është ky, që, nuk është kjo, çfarë presin shqiptarët nga ne. Nga kjo, nga kjo gjë, e mendoj një gjë jo shumë produktive për momentin që do të na doj, do të na haj ko, po mund të na haj edhe mundësi për të shkuar në pushtet. Ja kuptoj. 25. Si, po si do të jetë fati? Unë nuk e di se çfarë kanë. Unë nuk e di se çfarë kanë mend këta që do të hyjnë nga platforma publike e rëndësishme për të krijuar në fund për të dhënë një produkt të mirë që s'ka nevojë ta ndryshojmë sa herë kemi një në dy vite. Deri në 14 maj ishim të shqetësuar çfarë mund të bënim ti kodi për ta përmirësuar për 14 maj. Tashim pas 14 maj në shtator ku filloi të funksiononte komisioni, tani filloi po them protesta dhe kërkesat e tjera, të cilat ja krijuan, ja vështirësuan punën këtij komisioni. Çështja është, a do të futemi nga një platformë me shumë parti, të kalojmë në 2-3 parti dhe interesa të vogla, kurse është mundur 16 pjesëmarrës ose 15 deputet, a japi një produkt më të mirë se 4 ose 6 deputet? Sigurisht që po. Atëherë pse të mos e bëjmë me 16 siç ishte dhe duam ta anatemojmë vetëm për të justifikuar marrëveshjet e fshehta që bëjmë nën tavolinë. Ajo platformë, reforma e Komisionit Zgjedhor ka qenë i hapur dhe një platformë publike. Kjo është çështja pse ne nuk jemi dakord për të zbritur në nivelin e këtij, në këtë nivel diskutimi mjep të tjap. E kuptoj. Më that pak më parë se gjithsesi, pavarësisht të gjithave ju i vlerësoni komisionet hetimore, padyshim, parlamentarët kërkuara prej kohësh tani nga opozita. Por nga ky dakordësim mes palëve, pra rithemelimi dhe mazhoranca, u arrit që të kishim dy komisione hetimore parlamentare për shëndetësinë edhe për sistemin TIMSS. Nëse do të kishit patur mundësin, ju do të kishit dashur të ajepnit kontributin tuaj, se duat i rikthejmë dhe njërë kësaj qështje. Pra ju do kishit dashur të ishit pjesë e tyre? Unë nuk di se qëfar mund të... Po nuk di që nuk... Unë nuk di që është patur... Ka patur një diskutim pësa në tyre. Ajo që unë shoh, që vëre dhe kam keqardhjet madhe, është një lloj dëshire, një lloj nxitimi për të anatemuar pjesën që ata i quajnë të vogël,
minorancën e grupit parlamentar. Dhe kjo, kjo ka qenë në mënyrë të vazhdueshme, edhe me shenja jo fort të këndshme, edhe në parlament, në sjelljen e parlament, në sjelljen pas shpine, gjërat sa natyre të cilat edhe nuk krijojnë shumë atmosferë që ti edhe ta mendosh nëse do të bëhet thirrje. Aq më shumë kur shikon që ka një tentativë për të shkatëruar Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe për t'i futur palët në komisione, në projekte që janë që sigurisht nuk kanë vokacionin që duam ne para shqiptarëve. Absolutisht jo. Po e kuptoj. Kam mbetur pengi politikës çështja e ligjit për amnistinë penale. Po. A besoni ju zonja Ashka se ky dakordsim se marrëveshje nuk preferojnë ta quajnë socialistët, se specifikojnë faktin që ne nuk bëjmë marrëveshje me nongratën. Ne bëm një dakordsim me ata deputet kuvendit të Shqipërisë për të konkluduar në plotësimin e disa kërkesave që të rikthej kështu jeta normale parlamentare. Po kemi pengt politikës, paktën kështu thon ata që janë të prekur direkt dhe do të përfitonin direkt nga ky ligj miratuar, të dënuarit e kanë fjalën. I këtij ligji, mendoni ju se kjo dakordsim mes palëve është arritur për të patur, për të siguruar edhe votat për ligjin e amnistisë penale? Shikola, që të kaloj të kjo gjë, çështja është ju e shikoni dhe nga këto marrëveshjet, bisedime, quni si doni, këto tryezat, so-called, që janë këto të kësaj natyre që ja, pikërisht për shkak se nuk kanë emërtim, janë dyshimta, dhe pikërisht se nuk janë të veshura të rësisht nga pipamja ligjore, janë të dyshimta, sepse nuk janë bisedime midis palve, dy partive, apo jo, kryesore. Sigurisht, me bashkëpunim partive tjera, pismarin e partive tjera. Asnjëherë nuk janë takime midis, po them, zotit Çuçi dhe zotit, po them, Bardhi. Janë takime bushka me Bardhin. Do thot, nuk janë partijake, nuk janë themelore. Janë midis palësh të cilët kanë dëshirë në një moment caktuar, në një vend caktuar, vendosin për një çështë caktuar. Nuk funksionon kështu politika. Politika është një gjë zyrtare dhe shumë serioze. Prandaj kam thënë gjithmonë, ndonjëherë është dyshme se si politika ta bëj politikanët, se nuk janë fare serioz në këto gjëra. Këto janë çështje që janë themelore të kodit zgjedhor, ku shkojnë partit, konkurrojnë partit, jo palët, dëshirat e njerëzve, qofshin ta deputet shumë të nderuar që personifikojnë personin e tyre dhe një grupi të caktuar. Pra duhet ngrihemi nga grupi dhe personi. Dhe për të kaluar pastaj ju e keni parasysh vetë çfarë ka thënë vetë zoti kryeministër që ne do t'i peshkojmë. Fakti kuraj e tij për ta thënë këtë gjë kaq publikisht, megjithëse ka thënë kaq shumë gjëra të pahishme publikisht, saqë kjo duket një gjë normale, në një vend tjetër kjo do të ishte një gjë shumë skandaloze, si është mundur që në parlament peshkohen deputet. Do thot vetëm deputet pa autoritet ti mundi peshkosh, se deputeti me autoritet e thot e votën e tij publike, po ose jo për një çështje caktuar. Jo, ai ka thënë edhe që të gjithë do ta votojnë, ai ka thënë edhe që të gjithë do ta votojnë, është i sigurt në këtë. Amnistia penale hyri në parlament dhe u tërhoq minutën e fundit sepse ne bëm po them edhe publike, por edhe kolegjale votën tonë, dhe kemi thënë, vota jonë do të jetë votë kolegjale vendim politik i partisë. Dhe kemi thënë, jemi pro amnistisë penale, por jo bishtave të saj, të cilat cënojnë reformën në drejtësi. Dhe një nga gjërat që ne kemi, po them dyshimet, frikrat, por edhe qasjet politike të pastra, ndaj këtyre manovrave, e këti grupi manovrist, që përpiqet të punoj jashtë këtyre parametrave konstitucional që janë të përcaktuara qartë për të gjithë, është pikërisht kjo gjë, që nga këto lloj marrëveshje merr jep të tipit të gjiknorit dhe të Çuçi, që e kanë thënë nuk është se po e them unë se e kam nxjerr nga konteksti, po kështu e kanë thënë, po nuk dhe diçka, nuk merr dot diçka. Atyre, ndoshta në këtë hulli të gjërave, neve do të cënojmë edhe ligjet e tjera. Apo jo, mund të cënojmë ligjin që kanë lidhje me reformën drejtësi, qoftë amnistinë penale për të kaluar në disa po them ligje, amendamente, nën gjërbishtëla të vogla që cilat mund të na cedojnë, mund të na cënojnë atë për cilën neve duam të votojmë. Kështu që prandaj ka mbetur kjo gjë, vota jonë do të jetë e qartë për amnistinë penale, kemi thënë, por me kushtet të përcaktuara qartë për të gjithë. E kuptoj. Po. Në kushtet që jemi, zonja Ashka, dhe kjo është pyetja e fundit, sa gjasa ka të bashkoheni të gjithë bashk tani, kur kemi të pjesën tjetër që thuhet se është shumica, e kemi edhe të zyrtarizuar në struktura, e kam fjalën, ju e dini, u mblodh Këshilli Kombëtar, ndryshoi statutin, u zgjodhën automatikisht dy nën kryetar të rinj,
u bën 4 nga 2, të gjithë të tjera do të aderojnë në kryesi tani. Pra, duket sikur gjërat po shkojnë për mbar, dhe pyetja që të gjithë kanë është, a duhet jeni të gjithë bashkju, dhe a ka gjasa që të ndodhë kjo, duke qënë se pak kona ndajnë tani nga zgjedhjet? Me sa po lezoj në nënteksin e pyetjes tuaj është, kur do të shkoni ju atje? Kjo ishte pak a shumë pyetje? Kur do të bashkoheni në fakt? Kur do të shkoni ju atje? Shiko, nëse vendimi një grupit caktuar deputetësh është që të shkojnë te Foltorja, kjo nuk do thot që ka shkuar dhe e drejta. Këtë gjë unë nuk e di. Unë e kam thënë përse unë qëndroj këtu ku jam. E kuptoj, po e di. Ndoshta çështja e vulës dhe uroj që të mbaroj shpejt për të gjithë, më me një, po them, një fundi të mërshëm se një tmerr i pafund, po do të ishte mirë. Ndoshta do duhen ata të vinë këtu pavarësisht se mëtojnë të quhen shumicë, ndoshta me drejtën e tyre kush jam unë ta gjykoj, por ndoshta momenti i vulës do të jetë një arsye, por vjet e kuqe janë përcaktuara. Ju do të mirë prisni 9 shtatori. Vjet e kuqe është ndërtuar në 9 shtator. E kuptoj, por ka një gjë, ka një gjë që duhet kuptoni që pa Berishën ndoshta ajo pjesa atje do të ndihet e pa përfaqësuar? Jo, e pa përfaqësuar. Po do të pa eshtrën e vet, nuk e di domethënë. Si është një çështë, po jo. Sepse aty pjesa më e madhe rri, sepse ka atë, po them, lidhjen shkretërore politike, si do një quheni me Zotin Berisha, dhe ndoshta nuk e di si do të ndije, ndoshta do të ndije si pak kokë, këtë gjë nuk e di. Do thot që është një gjë që duhet ta zgjidhin ndoshta me zvedi, nuk e di, pastaj për të vendosur. Po ju do t'i mirë prisnit nëse ata vinin të ju? Ata jam, shiko, dua o s'dua unë, nuk e vendosun, këte vendosin demokratët. Ata nëse ndijen pjesë e Partisë Demokratike, ata jam pjesë e Partisë Demokratike. Duhet të ndijesh, pa të përfaqësohesh. Faleminderit zonja Shka, që ishit me mua në studio. Faleminderit ju. Bëjmë një shkëputje publicitare, kthehemi sërish pas pak për të diskutuar për mjeshtrin e madh, njeriu që ka shkruar tekstet e mbi 4000 këngëve. Disa kanë qenë fituese në festivalin e RTS-s, po flas për të madhin Jorgo Papingji, i cili për fat keq nuk është më mes nesh, po mbetet i pavdekshëm për të gjithë ne, po mbi të gjitha për ata që bashkëpunuan ndër vite me të. Kështu që kthehemi dhe kujtojmë së bashku me artist në studio.